Scholarship e Qendrës Kulturore Shqiptar-Amerikane në Riverdale të New York të New Jersey është në një ndër 5 shkollat më të mëdha shqiptare në Amerikës, vizituar të shtunën nga zonës Ministre e Punëve të Jashtme të Diasporës së Republikës Kosovës, Liza Gashi, i cila mbasi ke vizituar këtë shkollë ka shpëndar dhe libra shkollor. Zonës Ministre e Gashi ka vizituar me nëzënsit dhe mësën nëzënsit dhe drejtusit e kësaj shkollë e shkru në statën zyrtarë se fondi për bashkët shqiptarë, qeveria kulturore amerikane, shoqata Struga, në qytetin Riverdale, në New Jersey, mbetet një organizatë më aktive të shqiptarëve në Amerikë, ndaj sot u ndjeva e nderuar nga pritja kryetarit të kësaj organizate, Astrid Zhaku dhe ekipit të tij, tha ajo për shoqatën kulturore Struga, themeluar në vitin 1977. Zonë Ministria e Punëve të Jashtme të Kosovës ka veçuar tërë të tjera kontributin anëtarëve të kësaj qendre për popullin shqiptar. Sot pata kënaqësinë të shpëndaj disa libra për fëmijët që mbanin mësimin plotësues në gjuhën shqipe, tha ajo.